minoj neve. Për mua, hap shumë më e rëndësishëm se të bëjmë gjëra simbolike me daule e tupona, si do që i quim, si për apo poshë kumbinit, është që ta heqim e fëta. Pra, qeveria e Republikës Kosovës. Ja keni thënë Ramës këtë kërkë? Po. Dhe qa përgjitje keni marë? Ta shuhim, shpesh herë unë kam ngritur çështje të cilët duket që e kanë vënë në mendime. Po, qeveria e Republikës Kosovës dhe qeveria e Republikës Shqipërisë duhet ta heqin këtë EFT-n. EFT-ja duhet marrë fund. Ne nuk mund t'i themi vetes shqiptar, e lider shqiptar, e as përfaqësues shqiptar, nëse vazhdojmë të na dominoj EFT-ja. Prandaj unë jam shumë interesuar që të bashkëpunoj me Tiranën zyrtare. Jo vetëm për afrim integrim drejt bashkimit, por edhe për të pasur një qendrim parimor e të fuqishëm karshi servis. Nuk mund të kemi karshi Beogradit një politik Tirana e një politik Prishtina. Ashtu si kurse, edhe nuk mund kemi një politik karshi Athinës e cila dalon në Prishtinën Tiranë. Pra, ne i dim pretendimet e Greqisë. Unë nuk mund të kemi një politik në i Greqisë pa u konsultuar me Tiranën. Ashtë gabim. Ne dim që ata elshojnë për çdo javë nga një zyrtar i cili shfaq pretendime agresive për Shqipërinë. Ne e dim edhe gjendjen e shqiptarëve në Greqi, që përbëjnë një pjesë të konsiderueshme të klasës punëtore atje, dhe në anën tjetër diskriminohen shpesh në mënyrë të egër. Prandaj, kur vije puna për Greqinë, nuk mund të bëjmë qëndrim pa Tiranën zyrtare. Dhe anasjetas, kur vije puna për Serbinë, nuk mund të bëjmë qëndrim pa Prishtinën zyrtare. Pra kjo është ajo që unë dhëtë mund të instalej me si mundet të vjetë në të kontrol protagonizmi i politikanëve shqiptarë, kryesisht atyre të Tiranës, të cilët shpesh edhe ndaj Kosovës kanë marrë një rol paternalist. Për të përshkruar dhe unë mentalitetin e ne shqiptarëve, ja vlen një ese e Kadares që quhet Kënga. Dikush do unë ishte i gati të bënte gjërat më të qartura, të mundshme vetëm që t'i këndoje kënga. Dhe këshu vdiq, por nuk e di do unë, arritën do unë që ja kryua një këngë, por a i ishte për një anonim. Pra do unë hyri, pos hyri si anonim në folklor, në letë themi në histori. Po shikoni, çfarë do protagonizme duhet jetë përbrenda një projekti. Ne nuk duhet të ndalojmë protagonizmin, po përbrenda projektit. Sepse ekzistojnë edhe rregullat e aktrimit. Po, pra nuk ka aktrim pa rregulla. Duhet të ketë sa rregulla në aktrim. Pa një tekst, do të ketë një tekst. Pa një tekst, pa një skenarist. Pa një skenarist, pa një regjisor. Janë sa rregulla aty, nuk mundesh si ta merr mendi aty. Në film do jesh. Po. Në shfaqje, në dram do jesh. Është më rëndësi që të mos jetë tragjedi ajo. Ti je dram, nafta në jërë bëtë lë komedi, por ka regla të aktrimit, ka tekst, ka scripture, që thonë. Po. Po, është e shumë e rëndësishme që të mos indalojmë ato, ama të jenë për brenda projekteve të cilët i kemi bërë bashkë, do t'i zbatojmë bashkë, sepse qytetarët e Kosovës e Shqipërisë, shqiptarët në përgjithësi, me të drejtë, e presin një gjithë të tillë, sepse edhe e meritojnë, edhe ju takon. Politika është bitë gjitha edhe marrëdhënie personale. Për shembull, rasti i bashkimit, ose i pajtimit më saktë, pajtimit të mes Francës dhe Gjermanisë, u bë dhe në bazë të një raporti personal që krijuan dy liderët e fuqishëm të asaj periudhe, De Gaulle nga njëra anë dhe Adenaueri nga ana tjetër. Pra, është dhe marrëdhënie njerëzore mes individve. Juve do keni për të bashkëpunuar disa vite donë me Zotin Rama dhe për të keni drejt për drejt. Janë te kaluar mos marveshjet që kishit ju me njëri tjetrin? Donë, opinioni publik në Tiranë e di që Rama ka ndikuar në ndarjen, në largimin e 12 deputetve, ka sponsorizuar ata që ishin disidentës, të tuaj të vetëvendosjes. Ndërkohë, juve ju ka sulmuar që ju keni nxitur protestat e studentëve.
I keni diskutuat këto në kur u takuat 5 orë, se 5 orë do unë mund të shkruash historinë e botës në 5 orë. Kemi diskutuar shumë gjatë për çështje ekonomike. Dhe kryeministri Rama u mundua që të më tregoj mua një mori të vështirësive të cilat i ka hasur kur ka ardhur si kryeministër. Shumë gjëra të cilat ka menduar që t'i bëj, disa i ka bërë, disa i janë vënuar, dhe vështirësit që i ka hasur edhe në administratën publike, përkatësisht në korpusin e shërbyzve civil. Por edhe të një loj profesionalizmi dhe të një etike të punës që ndoshta jo pak mungon të këne. Pra kemi folur gjatë dhe për këtë pjesë. Unë mendoj që është për të përshëndetur ai qëndrimi i tij se nuk është për shkëmbimin territorial, edhe unë ata thash publikisht, edhe më erdhi mirë që dëgjova, meqense kishte diku nja 14 muaj që nuk ishim takuar. Dhe padyshim se mendoj që ai projekt i dështuar nuk duhet të vazhdoj të ngelet as sikur se ide. Tash, unë nuk do kisha marrur krahasimet kështu De Gaulle, Adenauer, sa ta janë të kombeve që ishin luftë, digu. Po, jo, e përmënda vetë në aspektin do unë që po, individet, kur janë të fort dhe ndërtojnë marrëdhënie mira me njëri tjetrin, mund të ndryshojnë edhe... Ajo është më tepër për ndoshta prezidentin e Serbisë, po, i cili ka nevojë të ketë diçka në vetën e tij, do thosha nga Charles de Gaulle, diçka nga Willy Brandt dhe diçka nga Gorbachev. Po e shpjegoj shkurtimisht. Duhet të marr nga Charles de Gaulle qëndrimin se Algjeria humbi, po se Franca është e madhe edhe pa Algjerinë. Pra këtë do të mund të thoshte që Kosovë, edhe Serbia është e madhe dhe pa Kosovën. Pra këtë mund të thotë Vučić, Serbia është e madhe dhe pa Kosovën dhe ta imitoj Charles de Gaulle-in, jo ta imitoj tash Miloševićin e këta tjertë, edhe ta imitoj Gorbachev-in që t'ja bëj perestrojkën shtetit të Serbisë, i cili vazhdon të ngelit i centralizuar, si kurse në kohën e Miloševićit, e ku bëhen profesor në Akademin Ushtarake, generalet sërb pasi që e kryen dënimin në burgun e Hagës, dhe të marrë diçka nga Willy Brandt, i cili shkoj dhe u përkull të viktimat në Varshavë. Geto në Varshavë. Po, në Poloni. Dhe ky këtë të bëj në Reçak, kur brenda një kohë shumë shkurt, u masakruan 25 shqiptarë, të bëj në Krush të Vogël, e cila ka ngelur vetëm në gra e në fmi pas lufte. Në fakt në Srebrenicë ka bërë. Edhe ta bëj në Mej, në masakrën e 27 majt 1999, kur nuk shpëtoj asë një njëri i gjallë. Është masakra pa dëshmitarë. Pra në Kosovë ekzistoj një masakrë pa dëshmitarë. Asë një s'ka shpëtuar i gjallë. E dhe duaj pra të bënte pak nga Willy Brandt, pak nga Gorbachevi, e pak nga Charles de Gaulle, e kam fjallin për këto elemente, se bushtetasin e malë si shishin ata se bëdot, po t'ja marrë këto elemente dhe ta balafaqaj Serbin me t'kaluarën në mënyrë që shpejt të shkoj drejt bashkimit Europian.